Një tjetër pacient i cili kurohej nga COVID-19 është hedhur nga kati 4 i spitalit Shefqet Ndroqi në Tiranë dhe për pasoj ka gjetur vdekjen. Ai është Prenk Gjonaj, i cili prej një jave ishte shtruar në këtë spital për shkak të komplikacioneve. Ngjarja rënd ka ndodhur rreth orës 3:10 të kësaj të diele, kur pacienti është hedhur nga dritarja e dhomës ku ishte shtruar. Kushtet e rënduara psikologjike besohet se janë arsye që e çuan pacientin drejt vetvrasjes. 52 vjeçari është personi i tretë që vetvritet në spitalin COVID-2 duke u hedhur nga ndërtesa. Pako më parë, dy pacientë që trajtoheshin nga koronavirusi i dhanë në fund jetës në të njëjtën mënyrë. Në 13 gusht, Gino Koça, në gjendje të rënduar psikologjike, u hodh nga dritarja e dhomës dhe fatkeqësisht në rojet. 29 vjeçari kishte rreth një vit që kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor. Ndërsa në 2 shtator, 65 vjeçari Hasan Mira nga Klosi u vetvra. Pacienti ishte në gjendje të rëndë, por jo intubuar. Sipas mjekëve, COVID-19 shoqërohet edhe me probleme të shëndetit mendor, për shkak të nivelit të ulët të oksigjenit në tru.